I frymzuar nga uniformat e forcave të rendit, kryeministri shfrytëzoi terminologjinë ushtarake për ta cilësuar bojkotin parlamentar të opozitës si braktisje e frontit të luftës. Si mundet përfaqësues të popullit shqiptar ta braktisin këtë front, që është fronti më i rëndësishëm sot i luftës për të bërë shtet dhe për të bërë drejtësi, duke u mbledhur në çadër dhe duke i thirrur popullit hajdeni na mbroni ne nga drejtësia dhe mbroni këta gjykatës dhe prokuror nga vetingu. Majoranca me Ramën në krye është e bindur se protesta e opozitës dhe bojkoti parlamentar që e pasoi kanë si synim të bllokojnë procesin e vetingut, i njohur edhe si thelbi reformës në drejtësi. Demokratët i sfidoi të provojnë të kundërtën. Respekt dhe i sinqert për çdo njeri të zakonshëm që proteston. Por, jo për organizatorët e një proteste që bojkotin e parlamentit e ka instrument për të bllokuar vetingun. Le ta provojnë të kundërtën. Le të vazhdojnë të protestojnë, le të vazhdojnë ta bojkotojnë parlamentin dhe le të çojnë atje tre njerëz duan që i përfaqësojnë për të ngritur komisionet që populli shqiptar përmes parlamentit dhe me kushtetutën dorë të shpëtoi nga kthetrat e këtyre killerëve. Rama theksoi se pavarësisht protestës së demokratëve, qeveria e tij nuk do të ndalë rrugën, pasi në krah ka pjesën më të madhe të popullit. Ne jemi të bindur që në rrugën për të bërë shtet nuk na ndal dot askush, jo sepse jemi ne, po sepse kjo është një aspirat e shqiptarve që ka ardhur koha të realizohet. Dhe ne jemi vetëm instrumenti në duart e tyre për të bërë shtetin që ka munguar 25 vjet. Opozita ka kërkuar largimin e qeverisë Rama dhe zëvendësimin e saj me një ekzekutiv teknik për të garantuar mbarvajtjen e zgjedhjeve, por kryeministri është përgjigjur se do të qeverisë deri në ditën e fundit të mandatit të tij.